I say, ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. So that all over the world, people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong. Stay strong. We fight the woke in the legislature. We fight the woke in the schools. We fight the woke in the corporations. We will never, ever surrender to the woke mob. Florida is where woke goes to die. Dokument të themelimit për të demokratikë nuk ka shkuar kujt ndërmendje të mbante proces verbale. Në demokratizimin e vendit, çështja e pluralizmit është një çështje themelore. Të kënaqur që e pranove dialogun deri tek liceu artistik. Policia ndal ka paralajmëruar. Anët politike. Kërkojmë pluralizëm politik si shkalla më e lartë e demokracisë sotshme. Puna e partisë ka qenë tepër e sipërfaqshme. Ka njerëz në rradhët e partisë që s'pas kanë qenë bindur në idealet e partisë. Did you get a chance to meet with the royal family? And if not, how was it like having them there in the building? Jesus, Mary, and Joseph? Go ahead. All right, let's go to Robert Papa from Albania. It's not intended to eliminate Russian oil from the market. It is very much in keeping with an idea of keeping a proper balance of supply and demand in there. His political career in the last 7 years, that too often there are unforced errors. This is 60 Minutes, and we can't put on things we can't verify. You won't put it on because it's bad for Biden. We can't put on things we can't verify. Leslie, they spied on my campaign. Well, we can't verify It's been totally verified. No. This country is rapidly evolving into two stratas. The people who have no shot to attain the American dream. A do e shkum dot për gjumin e Bidenit si cërima e Musk. Pronari i ri i Twitterit ka nxjerrë informacione të reja duke vërtetuar që Twitter ka ushtruar censurë dhe tryezti ndaj informacionit. Ish presidenti Trump i ka dërguar një tekst mesazh Bill O'Reilly, ikonës së konservatorizmit amerikan në televizion, duke thënë se korrupsion total. Gjithkush po e pranon se zgjedhjet ishin vjedhura. Dhe FBI dhe agjencitë ndryshme federale kanë ndikuar tek korporata e Big Tech-ut Twitter për të mos publikuar një informacion skandaloz për Hunter Biden, të djalin e presidentit Biden, i cili ka qenë i zhytur në korrupsion. Por Bill O'Reilly mendon se mbështetësit e Bidenit nuk e përkrajnë këtë qasje të re të Twitterit dhe nuk ka pasur vjedhje zgjedhjesh. Natyrisht që Trump dhe te kaloi duke thënë që duhet çbër kushtetuta dhe unë duhet rikthehem përsëri si president. O'Reilly nuk është dakord me këtë. His political career in the last 7 years, that too often there are unforced errors. There are things that he says and does that are unnecessary that then create a controversy, a problem. This is 60 Minutes. And we can't put on things we can't verify. You won't put it on because it's bad for Biden. We can't put on things we can't verify. Leslie, they spied on my campaign. Well, we can't verify It's been totally verified. No. O'Reilly thotë se Twitter është një organizat që ka qenë gjithmonë në ekstremin e majt. Nëse ti hidhje një Twitter, një mendim, por të majtët nuk e pëlqenin, ti dënohesh, ta hiqnin nga Twitter, pra të censuronin. Shembulli më i mirë është New York Post me historinë e korrupsionit familjet Biden me laptopin e gjetur të Hunter Biden. Por gjithashtu edhe me Covid. Së fundi ka dalë që vajza e Dr. Fauci't ka punuar për Twitter.
Big Tech, kompanitë e mëdha, kontrollohen nga e majta ekstreme. Twitter dhe Facebook e tregoi këtë haptas në zgjedhjet e fundit. Miliarderi i Facebookut, Zuckerberg, dhuroi $400 milion që të korrte vota për Bidenin, dhe kjo ndihmoi në fitoren e Bidenit, i cili gjatë gjithë pushtatës qëndroi në basement në Bodrum. Por miliardat e dhëna nga Zuckerberg ishin ligjërisht të lejuara. Sipas ligjit, ju mund të dhuroni sa të doni te ato që quhen PAC ose Super PAC, Komitetet e Aksionit Politik. Dokument të themelimit të Partisë Demokratike se nuk ka shkuar kujt ndërmendje të mbante proces verbale. Në demokratizimin e vendit, çështja e pluralizmit është një çështje themelore. Të kënaqur që e pranove dialogun deri tek liceu artistik. Policia ndal ka paralemur. Anët politike. Kërkojmë pluralizëm politik si shkalla më e lartë e demokracisë sotshme. Puna e partisë ka qenë tepër e sipërfaqshme. Ka njerëz në rradhët e partisë që s'pas kanë qenë të bindur në idealet e partisë. Shmund të ngjas. Me marrjen e Kongresit nga Republikanët janë dy komitetet të Kongresit i mbikëqyrjes dhe i ligjshmërisë. Cromer është tek mbikëqyrja, do të hetoj pikërisht transaksionet e Hunter Biden, i cili ka kaluar cash sasia të mëdha dollarësh tek Iati, mund të hetohet dhe mund të thriten në komitetin e Kongresit mbikëqyrjes, pikërisht James Biden, vllai i presidentit, motra, djali, por ata do të përfitojnë nga amandamenti 5, ku ti nuk flet, edhe pse i e betuar të flasë përpara komitetit të Kongresit, sepse amandamenti 5 është që çdo amerikan të drejtë mund mos i jap informacionin në dëm të tij, pra I take the fifth, nuk flas. Twitteri, problemi është sepse e majta që censuronte ka bashkëpunuar me fushatën e presidentit Biden, që mos dilshin lajmet pra të historisë nga New York Post, gazetë ekstremit djathtë, pronë e pronarit Fox News, por FBI, përmes James Baker, I cili ka qenë kaunsilli kryesori I ligjit tek FBI, ka kontaktuar edhe me agent tjerë federal tek Twitter, duke thënë që ka mundësi që të jenë programe të hakeruara nga rusët për të ndërhyrë tek zgjedhjet tona, ndaj duhen ndaluar. Më vonë ky njeri, Baker, do të punonte si shefi ligjor tek Twitter dhe përpara 2 ditëve është pushuar nga Musk. Go ahead. All right, let's go to Robert Papa from Albania. Yeah, what about the open Balkans? We are supportive of all initiatives that would enhance economic cooperation, integration, and boost stability and prosperity in the West. With Serbia in particular, the target of much anti-Western propaganda. A little country with a little intelligence service was doing some very important things. Benefited not only the United States of America, but freedom-loving peoples. Only Europe's, but the United States unfinished business. Question comes to us from Robert Papa. Yes, hi Robert. Considers himself one of its builders and architects. Partitë politike shqiptare janë si gazerna ushtarake. Leadership, cooperation. The Balkans make that if you start changing borders. Pse CIA, pse FBI donin Biden? Sepse ai që quhet shteti brenda shtetit, deep state, pra të burokratëve, siç janë burokratët klasik, departamentit amerikan të shtetit, duan të mbajnë statu quo, nivelin luksos të jetës tyre në Washington, njerëz të pavotuar, njerëz jo politik, burokrat, elita, establishmenti, të fuqizuar dhe të pompuar nga miliarda dollar nga 2000 lobistë që janë në Washington, dhe herë zgjedhin Biden si një papet, Trumpin, por baza e pushtetit janë ata. U urvat shumë Donald Trump t'i shkatronte, t'i largonte, t'i hiqte, nuk ishte e lehtë. Ndërkohë, në median e majtë të korporatave,
nuk thuaj se nuk del asgjë për Twitter. Lajmi i vjetë, asgjë të re. Sepse ata janë komplist të kjo që ndodhi me Twitter. Ata turistuan lajmet reale dhe mbështetën Biden. Ndërkohë nga shtëpia e Bardhë është një zëdhënëse që hedh helm gënjeshtra mashtrime, një haitiane amerikane, Per, e cila ka qenë tek CNN, ekstremi majt, arriti të thot një gënjeshtër madhore që Biden ka vizituar, thot ajo, kufirin e gorë, nuk ka ndodhur. He's been there. He's been to the border. And since he took office... When did he go to the border? Since he took office, the President Biden has been taking action to fix our immigration system and secure our border. And that's why on day one, he put forward an immigration reform. Një institucion kombëtar, si Shtëpia e Bardhë, kaq aptas një gënjeshtër, një mashtrim, është tunduese dhe shumë goditëse për median në SBA. Si thot Bill O'Reilly, media, lajmet nuk merren më nga televizioni, radio, gazetet, por nga interneti. Pra nga kompanitë e mëdha që i takojnë të majtës ekstreme. Nuk është vetëm një zëdhënësi e Shtëpisë Bardhë që rrezaton në këtë lloj urrëtie ndaj më shumë se gjysmës amerikane konservatore. Një kanal si MSNBC i majt ekstrem me një gazetare afrikane-amerikane e cila tha që nuk duhet festuar festa e falënderimeve sepse është genocidi të ardhur e kolonëve anglez. Because here's the secret they want so desperately to keep. We are a country founded on violence. Our birth was violent. If she knew anything about history, and she knows nothing, she's an idiot. If she knew anything, she'd know that there were very deep, important ties, trading ties between early settlers. Të cilët kanë bërë ndaj indigjenëve, indianëve vendas, nuk është e vërtet. Ka pasur një detante midis kolonëve të ardhur dhe indianëve. Ka pasur fisë, tribes që e kanë shkelur kur kryen krimet, genocidi ka ndodhur më vonë. Pastaj kolonia Plymouthit në Williams u spostuan në Rhode Island me ndihmën e indigjenëve. Pra historikisht është mashtrim. Përse vazhdon wokizmi, përse kjo ndarje e madhe, kjo dasi në SBA dhe përgjegjësi më të madhe ka shkolla, bordet e saj me teoritë ekstremiste të majta, shkatrimi i historisë reale, të heronjve real, dhe media nxit njerëz si përfaqësor, siç ishte vizita e familjes mbretërore angleze në pallatin e sportit të Celtic Boston, dhe kur u pyet trajnerit që si u ndjet me vizitën e mbretërorëve, tha kush, Jezusi, Maria, Jozefi, është vetëm familja mbretërore që unë njoh. Dhe ndihesh mirë kur dëgjon që ka personalitete në SBA që ndihen kështu. Meet with the royal family, and if not, how was it like having them there in the building? Jesus, Mary, and Joseph? The Prince and Princess of Wales. Oh, no, I did not. I'm only familiar with one royal family. I don't know too much about that one. Thank you. Përplasja është e madhe, është ideologjike. Amerika është më e ndarë se kur. E majta, elita e saj, që nxit shkatrimin e kufirit jugor me Meksikën, rreth 5 milion kanë kaluar të paligjshëm, dhe ndërkohë drogë pafund, dhe në 20 vitet e fundit të rinjt amerikanë nga 6 vjeç deri në 18 vjeç është rritur përdorimi i marijuanës 245%. Dhe në këtë ndarje të Amerikës një stres e cila është e varur ndaj drogave, alkoolit, nuk ka asnjë shans që të realizojë ëndrrën amerikane. Asnjë, të përjashtuar, sepse kalojmë te bota e drogës, e fentanilit që vjen nga Meksika, dhe vetëm një pjesë prosperon, dhe nuk mësohet në shkolla. Ky moral, që të arrish të jesh i suksesshëm, duhet të mësosh, të punosh hard dhe të mos varesh nga drogat, nga ky problem madhor në Amerikë, që gjithmonë po bëhet më i prekshëm sepse në shumë vende
nuk dënohet, nuk kriminalizohet. Hashashi marijuana është thuajse i gjendshëm kudo. Natyrisht, problemet janë shumë të mëdha, përbërjet kimike të ndryshme dhe vdekjet nga fentanil janë rreth 100.000 Amerikanë vit nga overdoza, ndërkohë që në Vietnam janë vrarë 50.000. Është një lajm skandalos. This country is rapidly evolving into two stratas. The people who have no shot to attain the American dream because they're stoned or they're lazy or they won't learn or they don't want to work hard or whatever it may be. No shot. That group is increasing. Whereas the fewer people who are motivated and they're sober, they're going to rock it. They're going to prosper because they're going to be the exception. And I think that's the best message that children can get from their parents. If you want to succeed in life on all levels, personal, professional, whatever it may be, stay away from this. This will rob you of motivation, this intoxicant world, okay? That's the best argument. You think that's made in any public school? I don't know of any public school. Yeah, they bring in speakers that say, oh, I went through hell and then I had to kick it and don't do it. But they don't really give you the big picture. You're in this world, you go into that world, and nobody forces you into that world. That's why the disease thing is a little questionable. All right? Nobody forces you. I do believe that certain people, my family certainly, are more susceptible genetically to addiction. In town, we have a shop owned by Albanians. Very, very hard work. And I think it's because for so many decades, Albania did not have any opportunity to rise up. It was always the communists had their boot on your neck. Yeah. And now there is an honest pathway to prosperity. And he has spent the last 2 years trying to bring the truth to the American people. And this Twitter dump proves that Donald Trump has been right about everything when he said that they were spying on his campaign and undermining his presidency and the Russia hoax and the 2 fake impeachments, and then that the big tech was working hand in glove with the Biden campaign and then the FBI and DOJ to torpedo him. So he has spent the last 2 years trying to do that, and now he's announced that he is running again. I do agree with you to some extent that, and this has been true for Trump throughout his political career in the last 7 years, that too often there are unforced errors. There are things that he says and does that are unnecessary that then create a controversy, a problem for him, legal problem, political problem, you name it. And that's not going to stop because that's who he is. He enjoys the controversy. He loves throwing grenades into the middle of the propaganda press to see how they're going to run with it so he can counterpunch. But I do think this, Bill, and this is where I think I agree with you. 2015 and 2016, when he first ran, he captured lightning in a bottle. And it is very difficult, if not impossible, politically to ever do that again. Richard Nixon was able to do it, you know, when he ran again in 1968 after losing in 1960 to JFK. But it is very, very difficult to do it, especially in this day and age. No politician I have ever seen. And I worked with former President Nixon. I knew President Reagan a little bit. He is the best instinctual politician I've ever seen. But Bill, sometimes those instincts lead him astray, and it gets him into unnecessary trouble. I read it a little differently. I heard Trump is an excellent communicator, but sometimes the language gets a little mangled with what he was trying to say. I think what he was trying to say is that if you have a fraudulent and rigged election, it allows for the termination of the Constitution, meaning that the leftists who are trying to destroy the Constitution and trying to tear this country apart and destroy it, that they now have an excuse to continue to do it. We had an ambassador called in Albania
we were getting ready to move a flight of people to Albania. And the ambassador was called by the U.S. State Department and told not to take any of those refugees. Why? Not very serious. Yes, I think he fundamentally Ai nuk ndihet mirë me NATO. Mbaj mend samitin në vitin 2018, ku thuaj se u tërhoq nga NATO, ishte vështirë politikisht ta bënte. When he almost withdrew from NATO. It was politically difficult for him to do that in domestic American terms, but what I have said with respect to many issues, in a second Trump term, if there ever was one, free of political constraints, there's no telling. Në konferencat e shtypit përmes Zoomit kam qenë i pranishëm me këshilltarin e zëvendësit në Këshillit të Sigurisë Kombëtare Kirbyn dhe është folur për politikën e administratës amerikane. Aktualisht është dhënë një lajm që Blinken do të shkojë të vizitojë Kinën, ndërkohë që pyetjes që a tolerohet Arabia Saudite që pret presidentin kinez, ai u përgjigj që çdo shtet ka marrëdhëniet e veta dypalshe dhe ndërton politikën e jashtme nuk ndërhyjnë. Në fakt, ka probleme. Them se është vetëm një palë përgjegjëse për këtë luftë dhe kjo është Rusia. Siç ka thënë presidenti ynë, por dhe Zelenski, Rusia duhet të tërheqë trupat, por duket se ata nuk kanë asnjë lëvizje që të bëjnë këtë. Ne duhet të sigurohemi që ukrainasit të jenë të suksesshëm në fushë betejë dhe ne t'ju japim armët që ju nevojiten që të kenë sukses pikërisht në fushë betejë. Talking about the importance of China, Chinese, India overall, what's your statement to India and Turkey especially as this price cap starts? Thanks. Yeah, Nick, look, I would say the whole point of the price cap is whether these countries purchase energy inside of it or outside of it. The cap itself is going to allow them to bargain for steeper discounts on Russian oil and allow them to help benefit from greater stability in the global energy market. And that is a point here that is getting lost about the price cap. It is A, designed to make sure Putin can't profiteer exorbitantly off of this, but B, as we said before, it's not intended to eliminate Russian oil from the market. It is very much in keeping with an idea of keeping a proper balance in supply and demand in there, about trying to achieve some stability, a litany of issues, not least of which is, of course, security as it comes related to Iran and Iran's malign activities. And the president is confident that no matter what government leads in Israel, that the United States will work with that government because we do share a lot of common interests. And with any relationship around the world, any bilateral relationship, there's going to be areas where you don't see eye to eye on everything. That's what makes a friendship. That's what makes a partner. Mullet. Po, qazi mulleti është në fakt kushuri i joni. Do me thënë edhe kjo, me i këty nderë një emrit të madh që ka qenë prefekti Tiranës dhe eshtrat. Prefekti Tiranës edhe eshtrat fatkeqësisht i kanë në Romë ende. Edhe i shumë anatemuar në fakt nga diktatura, me pat drejt, edhe falenderoj je i pari në fakt që e përmend këtë fakt. Falenderoj shumë që e përmende dhe për hir të vërtetës unë jam rritur në një familje që e ka shumë të fortë ndjesinë e përkatësisë politike me të djathtën dhe trashëgiminë politike. Jo vetëm figura e nderuar e Qazimuletit që ai nga nëna ka qenë Kolliç, por edhe përfaqësuesi i parë i Tiranës dhe Durrësit në fakt në parlamentin e parë shqiptar në prill të 1921-shit është stërgjyshi im, Masar Kolliçi. Dhe për hir të vërtetës ka qenë një ndjesi shumë e fortë emocionale dhe krenari shumë dhe koincident shumë e bukur që fiks 100 vite dhe 4 ditë dokument të themelimit të Partisë Demokratike se nuk ka shkuar kujt ndërmendje të mbante proces verbale. Në demokratizimin e vendit, çështja e pluralizmit është një çështje themelore. Dhe kënaqur që e pranove dialogun deri tek liceu artistik. Policia ndal ka paralajmëruar.
anët politike. Kërkojmë pluralizëm politik si shkalla më e lartë e demokracisë sotshme. Puna e partisë ka qenë tepër e sipërfaqshme. Ka njerëz në rradhët e partisë që s'pas kanë qenë bindur në idealet e partisë.